Kresnik Spahiu publikon pamjet e ralla, tregon çfarë po ndodh në këtë qytet të vendit. Temperaturat e ulta kanë përfshirë vendin ton prej disa ditësh. Kjo ka bërë që në zonat malore të vendit të bien rreshje dëbore dhe disa prej liqeneve në vend kanë ngrirë në zona të veçanta. I tillë është dhe liqeni i Ohrit në Pogradec, prej nga kemi sjell dhe këto pamje të mrekullueshme që rallëherë mund t'i filmosh. Juristi Kreshnik Spahiu nuk u ka rezistuar këtyre pamjeve teksa ka publikuar një foto. -14 gradë në Pogradec. Shkrua Spahiu.